Janë zhvilluar sot provat për aplikantët që dëshirojnë të studiojnë në programin Edukim Fizik dhe Sporte në Universitetin Fanoli të Korçës. Kanë qenë 41 kandidat, të cilët kanë zhvilluar në ambientet e qytetit së fëmijëve dy testet e përcaktuara për pranimin në universitet. Sipas pedagogut Julian Shishi, në përfundim të testeve do të përzgjidhen 30 kandidatët me pikët më të larta, të cilët do të jenë edhe studentët e ardhshëm të programit Edukim Fizik dhe Sporte. Tu është një kërcim nga vendi, test motorik edhe një cirkuit, i cili përkthej në 60 pikë. Kurse 40 pikë tjetër që ngelet, ajo merret në bazë të mesatarës që ata kanë. Pra gjithsej 100 pikë. Ajo që bie në sy është që të gjithë praktikantët kanë një përgatitje goxha të lartë fizike, por edhe me një mesatare diku tek 7-7.5 të gjithë kandidatët, kështu që për ne është një gjë e mirë. Konkurenca është e madhe. Shojmë në fund tani kush do jenë ata që do fitojnë. Rezultatet përfundimtare për 30 kandidatët fitues do të shpallen më një herë pas përfundimit të testeve.